Loti i tretë i rrugës Qukës-Qafploç do të shmang kthesat e forta të Qafploçës dhe do të shkurtojë kohën që u duhet mjeteve për të mbërritur në qytetin e Pogradecit. Punimet po vijojnë për më shumë se një viti në këtë lot dhe parashikohet të përfundojnë vitin ardhshëm. Loti i tretë, i cili ka një gjatësi për 9.4 kilometrash dhe gjerësi për 10.5 metrash në pjesët ku rruga do të ketë pjerësi të madhe, parashikohen tre korsi, duke arritur që rruga të ketë gjerësinë prej 14.25 metrash plus bankinat. Do ketë hyrje-dalje, do të ekzistoj lidhja e rrugës së vjetër, por për pjesën e banorëve të vendas mendoj më shumë se nuk do ketë më lidhje, po Gradeci do lidhet me Unazën, pjesa tjetër pastaj shmanget. Mendoj se shmangen kthesat e Qafploçës. Ecuria e punimeve është në bazë të programit që ne kemi hartuar, pavarësisht se terreni është shumë i vështirë dhe shumë malor, përfshi këtu edhe rreshjet. Megjithatë mendojmë se ne jemi brenda afateve të parashikuara. Për arsye terreni malor ka qenë një punë vërtet e vështirë, përfshirë këtu edhe volumin e madh të gërmimeve. Si pas projektit janë parashikuara 2.600.000 metro kub gërmime në një teren shumë të vështirë, malor, shkëmbor, me problematikat të ndryshme. Është parashikuar kjo 5 kilometra të gjatësisë të segmentit tonë, e cila në total është 9.4 kilometra, është parashikuar që të ndërtohet me tre korsi. Vlera totale rrugës Qukës-Qafploçës është rreth 152 milion dollar, investimi i fondit arab të zhvillimit dhe autoritetit rrugor shqiptar. Vetëm loti i tretë kap shifrën e rreth 40 milion dollarve. Gjithsej rruga Qukës-Qafploçës, pjesë e korridorit Tiranë-Korçë, është 43.4 kilometra dhe do të shkurtojë me rreth 1 orë rrugën Korçë-Tiranë apo Anasjeltas.